Shumë shpejt mësova që diku pranë në Durrës tërmeti 26 shëndorit kishte goditur shumë fort dhe pastaj minut pas minuti informacioni shtrihej duke krijuar një perimetër që sot e gjithë ditën është perimetri brenda të cilit ne po kurojmë pa pushim plagët e mëdha të hapura atë natë. Dhe sot kur ne jemi në rrugën drejt 25 prillit dhe shumë kush flet për 8 vite, unë dëshiroj të bëj një korrigjim në thonjza ose pa thonjza. Në fakt, nuk janë ende 8 vite, sepse ne kemi hyrë në zyrë në gjysmën e dytë të shtatorit të vitit 2013, por jo vetëm kaq. Ky mandat ka qenë mandati më i jashtëzakonshëm i një qeverie shqiptare, pasi është thyer në mes. Është thyer në mes nga tërmeti dhe nga pandemia. Më lejoni që t'ju them të gjithëve, atyre që janë sot pavendosur, atyre që sot mendojnë se është më mirë mos votojnë fare, po dhe atyre që e shohin gjithë proces me të hyrën e anësisë politike. Dhe pyetja ime është shumë e thjeshtë. Nëse keni nevojë për një mjek, sepse keni urgjencë për lakqoft një nga të afërmit tuaj, dhe mjeku qëllon që të jetë socialist, ti përkas një partije tjetër nga partia juaj. E në ndërkohë, aty pranë keni një veteriner që është demokrat, që i përket partisë suaj. Këto të merrni për të afërmin tuaj, veterinerin apo mjekun. Nëse në shtëpinë tuaj ka një problem me elektrikun, ka një problem me ujin, dhe elektricisti apo hidrauliku aty pranë qëllon që tjetë një partije tjetër nga juaj, qëllon që tjetë një nga ata që votojnë apo i përkasin partisë e Diramës, nërko që i Diramës e shirin do të me sy. Por ama kanë zanatin dhe kanë mjetet për të rregulluar defektin. Dhe nga ana tjetër keni aty pranë një marangos dhe një robaqepës që është i partisë tuaj dhe që nuk e shef do të me sy e Diramën, do shkoni të merrni marangozin për të rregulluar problemin me elektrikun, apo do merrni rrobaqepsin për të zgjidhur problemin hidraulik. Nuk ka dikush tjetër parti tjetër që arrin të jetë aty kur bie tërmeti, aty kur pllakos pandemia, aty kur vjen nevoja për të pasur në krah qeverinë, për të pasur në krah shtetin.